Të nderuar teleshikues, përshëndetje, do të jemi bashkë në këtë edicion informativ këtu në Drita TV. Pa humbur kohë, ju njohim me zhvillimet e ditës. Shtrirja me ligj të ujërave territoriale të Greqisë me 12 milje ka shqetësuar jo vetëm opinionin publik në Tiranë, por edhe presidentin e Republikës Ilir Meta. Me anë të një statusi në Facebook, kreu I shtetit I garanton qytetarët se nuk do të lejoj askënd të cënoj interesat e shtetit shqiptar, ndërko që ka bërë me dije se nuk ka ende një njoftim zyrtar lidhur me këtë vendim. Presidenti Ilir Meta ka reaguar për hir të par pas vendimit të Greqisë për të zgjeruar me 12 milje në detin jon. Për mes një postimi në rjetet sociale Facebook, kreu I shtetit thekson se nuk do të lejoj për asnjë moment të cënohen interesa shtetror dhe kombëtar. Duke mirë kuptuar ndjeshmërinë e lartë të opinionit publik shqiptar mbi aktin më të fundit të nxjerrë nga autoritetet më të larta të Republikës së Greqisë dhe pasojat e mundshme të tij ndaj vendit tonë, dëshiroj të evidentoj si Vijon. Në ushtrim të detyrave dhe përgjegjësive të mia dhe në zbatim të vendimit të gjykatës kushtetuese numër 15/2010, kam autorizuar plot fuqin për negocim numër 733 në emër të Republikës së Shqipërisë të ekipit negociator me përbërjen e 13 antarëve për negocimin e projekt marrëveshjes ndërmjet Republikës së Shqipërisë dhe Republikës së Greqisë për kufizimin e zonave të tyre detare, me qëllim saktësimin e vijës delimituese të kufirit shtetror detar dhe delimitimin e shelfit kontinental dhe zonës ekskluzive ekonomike midis dy vendeve. Gjatë gjithkohës kam ofruar të gjithë bashkëpunimin në këtë proces, duke siguruar respektimin e vendimit të gjykatës kushtetuese. Deri në këtë moment nuk kam asnjë njoftim apo kërkesë zyrtare që të sugjerojnë ndërprerjen, pezullimin apo përfundimin e procesit të negociatave dypalëshe nga ekipi negociator apo nga qeveria shqiptare. Për çdo zhvillim që lidhet drejt për drejt apo ndikon në procesin e negociatave për delimitimin e hapësirës detare ndërmjet dy vendeve, kam kërkuar informacion shterues dhe analizë të plotë të qeverisë shqiptare sipas përgjegjësive që I takojnë sipas ligjit. I rikujtoj edhe një herë përfaqësuesve të institucioneve në të gjithë nivelin hierarkik shtetror detyrimin dhe përgjegjësinë si dhe përputhshmërinë e plotë të veprimtarisë së tyre kushtetuese dhe ligjore në shërbim të interesave shtetror dhe kombëtar. I siguroj të gjithë qytetarët shqiptarë se do të vijoj të ushtrojmë me përgjegjësinë maksimale shtetërore dhe kushtetuese detyrat e mia dhe se nuk do të lejoj për asnjë moment të cënohen interesa shtetërore dhe kombëtar të Republikës së Shqipërisë, nga cili do individ që keq përdor autoritetin e deleguar nga populli shqiptar. Sipas traditës së vendosur, pasi të vihem në dijeni të plotë informacioneve të kërkuara zyrtarisht, do të plotësoj transparent vlerësime dhe qëndrimet e mija në lidhje me të gjitha zhvillimet ndaj kësaj çështje, ka shkruar presidenti Ilir Meta në postimin e tij në Facebook. Ministria e shendetesise ka bërë publike të dhënat e fundit të regjistruara nga COVID-19 në vendin tonë. Rezulton se në 24 orët e fundit, 11 qytetar kanë ndëruar jetë si pasojë e virusit, ndërkohë që janë shënuar dhe 318 raste të reja pozitive. Ndërsa sa I përket situatës në 4 spitalet COVID u konfirmua se po marrin trajtim 296 pacient, 21 janë në terapi intensive, ndërsa 6 pacientë janë të intubuar. Ministria e Shëndetësisë ka bërë me dije në komunikimin e përditshëm se në 24 orët e fundit 11 qytetar të infektuar e kanë humbur betejën me virusin, duke çuar tashmë në total numrin e viktimave që nga fillimi I epidemisë në 1164. Bëhet fjalë për 3 qytetar nga Tirana, 2 qytetar nga Durrësi, 2 qytetar nga Peqini, 2 qytetar nga Fieri, 1 qytetar nga Saranda dhe 1 qytetar nga Elbasani të moshave 51 deri në 81 vjeç. Ndërkohë janë kryer 1508 testime për persona të dyshuar të prekur dhe kanë rezultuar pozitiv 318 qytetar. Rastet pozitive ditore janë identifikuar në këto bashki: 134 raste në Tiranë, 29 raste në Fierë, 23 raste në Vlorë, 17 raste në Sarandë, 12 raste në Lushnjë, 11 raste në Durrës, 8 raste në Elbasan, 7 raste në Shkodër, Berat, Delvin, 6 raste në Mirdit, Mallakastër, Kamuz, 5 raste në Korçë, Mat,
4 raste në Has Gjirokastër dhe Dibër, 3 raste në Kruj Lejsh Kavaj, 2 raste në Rogozhin përmet Tepelendi Via Gramsh dhe nga një rast në Kurbin Tropoj Bulqis Krapar. Ministria e Shëndetësisë ka njoftuar edhe lidhur me situatën në 4 spitalet COVID, ku deklaroi se numri të shtruarve vijon të jetë i qëndrueshëm. Aktualisht rezulton se po marrin trajtim 296 pacientë, 21 janë në terapi intensive ndërsa 6 pacientë janë të intubuar. Në 24 orët e fundit rezultojnë se janë shëruar plotësisht nga virusi, edhe 557 qytetarë duke çuar tashmë numrin e të shëruarve në 32.122. Ndërsa Shqipëria ka aktualisht 23.286 vatra aktive me COVID-19, ndërsa raste pozitive në total janë tashmë 56.572. Kosova ka vijuar të regjistroj shifra në rënje të COVID-19. Gjatë 24 orëve të fundit, autoritetet shëndetësore njoftuan se janë shënuar 8 humbje jete si pasojë virusit, si edhe 181 raste të reja pozitive. Ndërkohë që të shëruar plotësisht nga virusin në këto 24 orë rezultojnë 407 qytetarë. Instituti Kombëtar i Shëndetësisë Publike ka njoftuar se në 24 orët e fundit Kosova ka shënuar edhe 8 humbje jete të lidhura me sëmundjen e COVID-19, duke bërë që numri total i viktimave të shkojë tashmë në 1317. Bëhet fjalë për 2 qytetarë nga Peja, nga një qytetar në Drenas, Ferizaj, Istog, Mitrovic, Prizren dhe Rahovec, të moshës 62 deri në 83 vjeç. Gjatë 24 orëve të fundit janë testuar 1002 persona të dyshuar të infektuar dhe kanë rezultuar pozitiv 181 qytetar. Vatrat më të nxehta të infeksionit në këto 24 orë kanë qenë komuna e Prishtinës që ka shënuar 78 raste të reja pozitive, Podujeva 21 raste dhe Mitrovica me 17 raste të reja. Ndërsa tashmë Kosova ka në total 50.801 raste pozitive me COVID-19. Ndërkohë që vatra aktive aktualisht janë 9515. Gjatë 24 orëve të fundit rezultojnë të shëruar plotësisht nga virusi edhe 407 pacientë, duke çuar kështu numrin total të të shëruarve deri më tani në 39969. Zvicra ka regjistruar për gjatë fundjavës 10.087 infeksionet të reja si dhe 224 viktima nga COVID-19. Ndërkohë që ka vazhduar vaksinimi banorëve të Zvicrës ndaj COVID-19, ku përveç Zvicrës qendrore sot ka nisur dhe kantoni Bazelit në qendrën e panajireve. 4.900 dozat e para të vaksinës BioNTech dhe Pfizer janë në dispozicion dhe të rezervuara për të kryer deri në mesin e janarit 2021. Nga dita e sotme ka nisur vaksinimin ndaj COVID-19 në një nga qendrat më të mëdha në Zvicër në Bazel, ku i pranishëm ka qenë dhe ministri i Shëndetësisë Lajmet. Bëhet fjalë për qendrën e parë të madhe në Zvicër për vaksinimin në qendrën e panajireve. Personi i parë që u vaksinua ishte një banore 80 vjeçare e Bazelit, ndërsa u bë ditur se janë aktualisht në dispozicion dhe të rezervuara 4.900 dozat e para të vaksinës së kompanisë gjermano-amerikane BioNTech dhe Pfizer. Kujtojmë që javën e kaluar në mënyrë sporadike vaksinimi nisi edhe në kantonet e Zvicrës qendrore. Ndërkohë sa i përket shifrave të regjistruara nga COVID-19, Zyra Federale e Shëndetit Publik raportoi se përgjatë fundjavës janë regjistruar 10.087 infeksione të reja me koronavirus, ndërsa numri i testimeve të kryera ka qenë 82.600 me një normë pozitiviteti prej 12.2%, ndërsa janë shënuar dhe 224 viktima nga COVID-19 në këto 3 ditët e fundit, si dhe 482 qytetarë të infektuar janë shtruar në spitale për të marrë trajtimin e nevojshëm. Inspektoriati i Lartë i Drejtësisë që heton prokuror dhe gjyqtari ka dërguar një letër ministres së drejtësisë ku i paraqet problematikat e punës së tyre 10 mujore, një prim më të rëndësishmet plotësimi i vakancave në këtë institucion. ILD i propozon ministres së ndryshime ligjore për kushtet apo kriteret që duhet të plotësojnë kandidatët për shkak se kushtet aktuale nuk i plotëson askush.
Inspektoriati I Lartë I Drejtësisë Artur Metani është drejtuar me një letër ministres së drejtësisë e Tilda Gjonaj, ku I kërkon ndryshimin në ligj për kriteret e përzgjedhjes së inspektorëve. ILD-ja kërkon që kriteri për 13 vite eksperiencë pune për një kandidat që aspiron për të bërë pjesë e kësaj strukture të ulet në 7 vite. ILD I propozon ministres ndryshime ligjore për kushtet apo kriteret që duhet plotësojnë kandidatët për shkak të kushteve aktuale. Pasi nuk mund të plotësohen nga askush. Në 1-1, parashikon ndryshimin e nenit 55 të ligjit aktual, dispozitë që rregullon komandimin e magistratëve në pozicionin e inspektorit pranë zyrës së Inspektoriatit të Lartë të Drejtësisë, I cili ka ndryshim ligjor dhe do të sjellë si pasojë mundësinë e komandimit në pozicionin e inspektorit të magistratëve, që kanë ushtruar funksion jo më pak se 7 vjet si gjyqtar ose prokuror, kjo me qëllim që të garantohet ushtrimi normal I veprimtarisë institucionale dhe përmbushja e qëllimit të reformës në drejtësi, që është pikërisht rikthimi I besimit të publiku në sistemin e drejtësisë. Kriteri për 7 vite shpërvojë si gjyqtar apo prokuror merr në konsiderat parashikimet e nenit 47.4 për statusin e gjyqtarëve dhe prokurorëve në Republikën e Shqipërisë të ndryshuar, që parashikon mundësinë ngritjes së detyrës në pozicion prej gjykatëve ose prokurorëve të shkallës së dytë të magistratëve që kanë ushtruar funksion, por jo më pak se 7 vite në shkallën e parë. Ky propozim është në harmoni me statusin e parashikuar për inspektoriatin me magistratë referuar në 210.2 e ligjit 115 fraksion 2016 për organet e qeverisjes së sistemit të drejtësisë I ndryshuar, I cili parashikon të jetë I njëjtë me atë të gjyqtarit që ushtron funksion prej gjykatës së apelit, referuar të dhënave në lidhje me vjetërsinë e magistratëve. Sistemi gjyqësor apo atë të prokurorisë rezulton se kriteri për jo më pak se 13 vite përvojë në shkallët më të ulta përmbushet nga 379 magistratë, ndërkohë që kriteri jo më pak se 7 vite përvojë në shkallën e parë përmbushet nga 492 magistratë, shkruan ILD për ndryshimet e ligjit. Në një përmbledhje 10 mujore të punës së ILD-s, I paraqet ministri Gjonaj problematikat e punës së tyre dhe u kërkohet plotësimi me inspektor të vakancave dhe trajtimin e njëjtë financiar të inspektorëve magistrat dhe jo magistrat që ushtrojnë funksion për zyrës e inspektorit të lartë të drejtësisë. Zhaklina Peto nuk dorëzohet. Peto ka vendosur të ankimoj vendimin e këshillit e emrimeve në drejtësi që vendosi më 23 dhjetor të raporton të se ajo ishte tërhequr nga gara. Në kërkesën e saj, Peto nuk pranon të jetë tërhequr nga gara duke thënë se vendimi KED-s është I paligjshëm. Nuk dorëzohet Zhaklina Peto pas vendimit të këshillit të emërimeve në drejtësi me 23 dhjetor, bëhet me dije në përfundim të procedurave për verifikimin e kandidatëve të saj për gjykatën kushtetuese, duke raportuar se ajo është tërhequr nga gara. Peto ka vendosur që të ankimojë sërish vendimin e KED-s. Peto shprehet se vendimi I KED-s është I paprecedent, I zhytur në palishmëri dhe në kundërshtim të hapur dhe në manipulim të vullnetit të saj të lirë. Relatoria e çështjes ka injoruar në mënyrë të qëllimshme të gjitha dhe çdo kërkesë estimen për të mos sqaruar pyetjet e saj veçanërisht duke pasur parasysh që këto pyetje ishin esenciale në një proces ku gjetjet e saj tashmë përfshin çështje dhe aludime të reja jashtë hetimit dhe konkluzioneve të dy procedurave të mëparshme. Relatoria me një akt të paprecedent dhe flagrant ka lënë në mes procedurën e hetimit për verifikimin e gjetjeve të mia nga organet tatimore, duke parashtruar në relacion dhe vendimin dhe gjetjen e konkluzioneve tërësisht të pavërteta dhe në kundërshtim të hapur me konkluzionet e dhëna në akt dhe shkresat e organeve tatimore, duke kryer një shkelje të rëndë të procedurës. Ajo nuk ka pritur përgjigjen zyrtare të DRTT-s dhe nuk ka komunikuar qëllimisht përgjigjen zyrtare, e cila fatmirësisht më është dërguar dhe mua nga DRTT-ja për dijeni. Sipas Petos, relatorja Miranda Andoni ndodhet në kushtet e papërgjigjshmërisë penale dhe ka kryer një shkelje të rëndë procedurale. Ajo gjithashtu në kërkesë padi thosë se relatorja çështjes ka injoruar dhe ironizuar gjendjen e saj shëndetësore ndërsa ishin prekur me COVID-19. Në një akt të paprecedent, relatorja ka injoruar tërësisht gjendjen time shëndetësore, shkaktuar nga infektimi im dhe diagnostikimi me SARS-CoV-2. Duke shkelur haptazi, parimet dhe dispozitat e kodit të procedurës administrative, kushtetutën e Republikës së Shqipërisë, duke rrezikuar shëndetin tim dhe të tjerëve dhe duke më shtyrë në palishmëri të veproj në kundërshtim me aktet normative dhe legjislacionin adoptuar nga qeveria e Republikës së Shqipërisë në kuadër të pandemisë COVID-19. Më keq akoma, ajo ka ironizuar dhe është shtallur haptazi me kërkesën time. Është shokuese dhe e pashpjegueshme që këto rrethana të ndikuara nga situata madhore, relatorja në mënyrë tërësisht
parësueshme injoroi raportin mjekësor, duke më vendosur pas një arsye ligjore në një pozicion diskriminues, poshtrues, totalisht të papërshtatshëm dhe në pamundësi për të ushtruar të drejtat e mia të garantuara nga ligji, pa përmendur këtu ironinë e saj dhe cinizmin dhe presionin psikologjik të ushtruar ndaj meje. Unë konsideroj këtë veprim të paprecedent, as pak human, në kundërshtim me normat etike, por edhe në shkelje flagrante të drejtave të mia ligjore, shkruan Peto. Pas vendimit të 5 ditëve më parë, Peto është skualifikuar 2 herë nga KED-ja në garë për kushtetuesen, por u rikthye sërish nga gjykata administrative e apelit, e cila i dha të drejtë. Gjatë një bashkëbisedimi me studentët e Universitetit Bujqësor të Tiranës, kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha tha se sfida më e madhe e qeverisë së ardhshme do të jetë kthimi i potencialit të rinisë në një mundësi punësimi dhe zhvillimi për vendin. Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha në vazhdimin e takimeve me studentët zhvilloi një bashkëbisedim me studentët e Universitetit Bujqësor të Tiranës, ku edhe u njoh me problematikat, sakrificat dhe hapësirat e të rive në treg. Basha deklaroi se sfida e Partisë Demokratike është të ndalë largimin e të rive, ose siç e quan ai, ndaljen e katastrofës kombëtare. Është këtë kapacitet të jashtëzakonshëm ta përthithim, ta bëjmë pjesë të planit zhvillimit të vendit në mënyrë që mos na largohet drejt vendeve të tjera. Është detyra e qeverisë ta ndalë të katastrofë kombëtare të largimit. Dhe ky është prioriteti kryesor që ne kemi, që gjithë të potencial të madh të rinisë shqiptare ta vendosim në funksion të objektivit ton kryesor, që zhvillimi ekonomik, ulja papunësisë, hapja vendeve të punës. Vetëm përmes kësaj mund të sjellim një kosto jete të përballueshme. Vetëm përmes kësaj mund të përmirësojmë cilësinë e jetës të gjithë familjeve shqiptare. Vetëm përmes kësaj mund të ndalojmë emigracionin e të rinjve. Por ka një pengesë të madhe për zhvillimin. Dhe pengesa është pikrisht një qeveri që për 8 vite me radhë ka premtuar dhe s'ka mbajtur asnjë premtim. Ka dështuar të çojë përpara çdo, qoftë edhe një fushë të vetme të ekonomisë apo të zhvillimit në tërësi. Sipas Bashës, që të bëhet e mundur kjo, duhet që të gjithë së bashku, rinia dhe të gjithë shqiptarët të korrigjojnë gabimin e vitit 2013. Për Bashën, mos ndryshimi që kërkon shqiptarët do të ishte me pasoja fatale për vendin. Përsëritja e të njëjtit gabim me të njëjtin rezultat është marrëzi. Gabimi nisi në 2013, por erdhi me premtime të mëdha, me 300.000 vende pune, me reformën e sistemit arsimit, vazhdoi në 2017 me tepsi e me timon, tani nuk ka më kohë. Mjaft është mjaft. Tani është koha për ndryshim. E duhet zotohem para jush dhe para gjithë studentëve shqiptar, po edhe sektorit tuaj në veçanti, me cilin jeton akoma gjysma shqiptarëve, se vënja në punë e kapaciteteve të jashtëzakonshme që ju dhe kolegët tuaj të sapo diplomuar, dhe ata që po diplomohen tani përfaqësoni, është objektiv parësor i qeverisë së ardhshme. Dhe se ka kaq shumë punë për të bërë. Kaq shumë kapital për të investuar. Kaq shumë zhvillim që mbahet i bllokuar. Pikrisht prej mungesës veprimit, mungesës së konsiderimit të këtyre potencialeve, saqë e vetmja gjë që duhet bëjmë së bashku është që gjithë të energji spari ta investojmë tek ndryshimi me 25 prill dhe pastaj ta bëjmë që ky ndryshim të fillojë të funksionojë për gjithë secilin prej jush dhe për familjet tuaja. Duke u ndalur konkretisht tek bujqësia dhe blegtoria, kreu i opozitës tha se dy sektorët do të jenë prioriteti i qeverisë së ardhshme, duke garantuar ekspertët e ardhshëm se nesër qeveria e re do të ketë detyrë kryesore zhvillimin e këtyre sektorëve lidhur ngushtë me njëra tjetrën dhe me potencial të jashtëzakonshëm. Avantazhi më i madh dhe përparësia e fundit në bujqësi, në blegtori, në industrinë ushqimore, në vendet e zhvilluara të botës është pikërisht digitalizimi dhe informatizimi. Ne si shoqëri kemi treguar një forcë të jashtëzakonshme dhe një talent për të kapërcyer prapambetjen, jo duke i ngjitur shkallët një nga një, po duke i kapërcyer ato. Dhe të njëjtën gjë mund të bëjmë përmes përdorimit të informatizimit dhe digitalizimit për të orientuar tregun e prodhimit, sepse ju e dini tregu i prodhimit në fushën bujqësore dhe blegtorare ka veçoritë e veta. Në raport me kërkesën e brendshme, në raport me kërkesën për tregun e jashtëm. Dhe informacioni për këtë është kyç për vendimarrjen, çfarë do të mbjellim? Dhe pastaj do të korrim dhe do të shesim. Ku janë nevojat e tregut rajonal?
ku janë potencialet e tregut europian, por dhe për t'i dhënë mundësin politik bërësit, pra qeverisë, por dhe fermerëve dhe blegtorëve shqiptarë, që t'a kthejnë këtë informacion në mundësi për kultivim dhe për shitjet produkteve. Kush arrin t'a bëjë këtë me eficiencë, e ka kthyer bujqësinë dhe blegtorinë në një mini-erë floriri, subvencione reale, mbështetje reale për fermerët, 100 milion euro në vit, ky është plani ynë. Dhe këtu duhet e digitalizimi, sepse ne duam të shmangim çdo hallë të korruptuar drejtorive rajonale bujqësore që kërkojnë rishfetin para se të japin subvencionin. Duhen shmangur burokracitë që tonë duhet kesh kaq tokë e kaq krerë para se të përfitosh subvencionin. Dhe ja ku bashkohen me njëra tjetrën. Potenciali i jashtëzakonshëm, mahnitës i Shqipërisë, po dhe i fermerit shqiptar, mbështetja e drejtë për drejtë nga qeveria me fonde buxhetore, por dhe me investime në infrastrukturë. Dhe në vetvete ky treg krijon jo thjesht mundësi, po një kërkesë, një etje për trurin, për profesionistët, për specialistët, në menaxhimin e drejtë për drejtë bujqësisë dhe blegtorisë. Ish deputetja demokrate Jorida Tabaku përmes një postimi në rrjetin e saj social Facebook ka shkruar se ekonomia shqiptare do të kontraktohet për këtë vit në 7.5% të PBB-s dhe se buxheti i vitit 2021 nuk është ideuar për të ndihmuar qytetarët. Ajo është shprehur se varfëria do të rritet sikundër dhe PBB-ja e ka parashikuar duke shkuar në nivelet e 2005-s dhe se shqiptarët do të kthehen 15 vite pas të këtë ardhurat e tyre. Ish deputetja e Partisë Demokratike, Jorida Tabaku, me anë të një postimi, ka akuzuar kryeministrin Edi Rama se ka dështuar në menaxhimin e krizave. Sipas Tabakut, rënja me 1 miliard euro i GDP-së së vendit tregon se jemi në një krizë të thellë ekonomike dhe papunësie, teksa shton se buxheti 2021 nuk ndihmon qytetarët. Rama dështoi në menaxhimin e dy krizave të mëdha të këtij viti. Qeveria dështoi të përgjigjet në kohë krizës së shkaktuar nga tërmeti, dështoi dhe të siguronte ndihmën e durë njerëzore dhe ekonomike ndaj biznesit dhe qytetarëve përgjatë pandemisë. Rezultati është 1 miliard euro rënje në GDP në vendit në një krizë madhe ekonomike dhe rritje të papunësisë, shkruan Tabaku. Ajo ka vijuar edhe më tej duke shtuar se varfëria pritet të rritet në vend, ashtu siç e ka parashikuar dhe Banka Botërore. Buxheti 2021 nuk është i ideuar për të ndihmuar qytetarët. Varfëria do të rritet sikundër dhe Banka Botërore ka parashikuar duke shkuar në nivelet e 2005-s. Pra shqiptarët do të kthehen 15 vite pas të këta ardhurat e tyre. Ndërkohë që në këtë kohë krize ku janë humbur nga ekonomia 1 miliard euro, qeveria shqiptare do të japë për PPP-t e programuara 120 milion euro, duke u rritur me 40% në raport me këtë vit. Këshilli Evropian i vjen në ndihmë Ballkanit perëndimor duke miratuar një paketë 70 milion euro për aksesim të shpejtë në vaksinën ndaj COVID-19. Komisioneri për zjerimin Oliver Vaherli thotë se Ballkani perëndimor është partneri privilegjuar i Bashkimit Evropian dhe do të vijohet në këtë frymë edhe me vaksinat. Sot Komisioni Evropian miratoi një paketë prej 70 milion euro në instrumentin e para të antarësimit për të ndihmuar vendet e Ballkanit Perëndimor për të siguruar vaksinat kundër COVID-19. Lajmin e dha vetë Komisioneri për zjerimin Oliver Harlevej, i cili theksoi se Bashkimi Evropian ka që në krah të vendeve të Ballkanit Perëndimor. Gjatë gjithë pandemisë Bashkimi Evropian ka treguar dhe ne e trajtojmë Ballkanin Perëndimor si partner të privilegjuar. Ne vazhdojmë të veprojmë në këtë frymë, edhe në rastet e vaksinave, duke marrë hapa për të mundësuar një fillim sa më shpejt të vaksinimit për stafin shëndetësor dhe grupet më të rrezikuara në fillim. Vaksinimi i shpejt do të jetë vendimtare në nënvënien e kontroll të pandemisë dhe fillimin e rimëkëmbjes sociale ekonomike të Ballkanit Perëndimor, shprehet Varhelej. Paketa do të shpërndahet në formën e granteve që do të ndihmojnë në mbulimin e kostos të vaksinave për grupet e prioritetit në rajon, si dhe pajisjet e nevojshme të vaksinimit. Kjo do t'i mundësojë Ballkanit Perëndimor të blejë një numër vaksinash nga marrëveshja paraprake e Bashkimit Evropian me 6 prodhues, ndërsa Bashkimi Evropian vazhdon të mbështesë iniciativën COVAX dhe të gjithë partnerët e Ballkanit Perëndimor kanë nënshkruar atë. Dorëzimi i vaksinës sipas kësaj skeme pritet të fillojë më vonë se fushatat e vaksinimit në Bashkimin Evropian.
Aksesi në një numër dozash nga marrëveshjet e blerjes së Bashkimit Evropian do të lejojë që rajoni të fillojë vaksinimin paralelisht me shtetet anëtare të Bashkimit Evropian. Komisioni I Ri dhe Qendra Evropiane për Kontrollin e Sëmundjeve po ndihmojnë gjithashtu rajonin në finalizimin e strategjive të vaksinimit në përputhje me rekomandimin e komisionit për siguruar përgatitjet e duhura dhe administrimin e vaksinave. Komisioni po koordinon gjithashtu dhurimin e disa prej dozave të prokuruara nga shtetet anëtare të Bashkimit Evropian për vende të ndryshme të partnerë në mënyrë që të garantojë qasjen e tyre të hershme në vaksinat COVID-19 për punonjësit e kujdesit shëndetësor dhe popullatën nevojë. Një aksident I rënd ka ndodhur në aksin rrugor Levan Fier me pasoj vdekjen e dy personave. Një makinë ka dal nga rruga dhe ka përfunduar në një kanal ku viktimat janë burrë dhe grua ndue dhe pashkpreqi. Ishin banorët e zonës të cilët u munduan të vinin në ndihmë dy udhëtarëve dhe tregojnë se ata kishin ngjecur brenda mjetit. Burre grua, ndue dhe pashk prengji, banues në fshatin shtyllas, kanë humbur jetën në mënyrë tragjike mëngjesin e sotëm. Të dy u nisën me mjetin e lloj Toyota, për takuar vajzën e tyre që banonte në këtë zonë, por rrugtimi ju pre në mes. Në aksin rrugor Levanqar, në vendin e quajtur kthesa I Sharrit, në orën 07:20, mjeti Toyota, ku po udhëtonte çifti prengji, doli nga rruga dhe ra në një kanal me ujë. Ishin banorët e zonës ata që munduan t'i vinin në ndihmë dy udhëtarve dhe tregojnë se ata kishin ngjecur brenda mjetit për disa orë dhe kërkuan ndihmë, por ishte e pamundur të shpëtoheshin. Burri dhe gruaja u nxorën të pajetë nga kanali me ujë. Ku është makina? Ka rënë brenda në ujë. Po personat ku janë? Ja brenda ataj. Në këtë kohë u marr papagallin e zëtorit. I futet dhe xhamin mbras, e godas xhamin e mbras. Edhe i nxjerr personat I velitarit, makinës e nxjerrin lart ose. Personat ishin mbytur. Dorin që dilin nga xhami mbras, po I bini xhamit ataj. Shikoj vetë. Vinë që nga rruga dhe direkt në kremin, pas një tabel asin. Zjarfiksia dhe ambulanca kanë bërritur pas janë zjerë trupat, para prakesh dyshohet se lakështira në rrugë dhe shpecia e lartë kanë qënë shkaqet kryesore të aksidentit. Sportisti shqiptar Klavio Meca ndrojet në moshën 24 vjeçare duke lënë shumë dhimbje për familjarët e tyre dhe jo vetëm. Ambasadorja shqiptare në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Floreta Luli Faber, ka bërë një dedikim prekës në rrjetet sociale për ndarjen nga jeta në moshë të re të sportistit Klavio Meca. Ajo ka zgjedhur ta kujtojë 24 vjeçarin me një video shumë kumtimplot ku ai reciton vargjet e ndaj frashërit shkëputur nga fjalët e qiririt. Për ndarjen nga jeta të notarit 24 vjeçar Klavio Meca, ambasadorja shqiptare në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, I ka kushtuar një mesazh prekës. Ajo ka zgjedhur ta kujtojë sportistin shqiptar përmes një video të vetë Klavios, I cili citon disa nga vargjet e veprës së ndaj frashërit fjalët e qiririt. Unë zjarit nuk I drua, dhe kur zdua të shuan, po të digje me dëshira, sa të mund t'ju ndrit lomjera. Kur më shini që jam tretur, mos pandeni se kam vdekur, jam I gjallë e jam në jetë, jam në dritët të vërtetë. Unë jam në shpirtin tuaj, mos më kini për të huaj, më është falur durimi, andaj po digjem si trimi. Klavio ndëroi jetë ditën e djeshme, I cili dyshohet se pasoi një arrest kardiak. Lajmin e bëri të ditur Komiteti Olimpik Kombëtar Shqiptar përmes një postimi në rrjetet sociale duke I quajtur një bombë ndarje nga jeta të sportistit. I riu ka pasur një sër arritjesh sportive, ndërsa vetë shohim se në Budapest, të Hungarisë, ka vendosur një rekord të ri kombëtar në 400 metra stil ilir në kohën e përgjithshme 4.04. Të njohëm shumë shkurt dhe ndam me ty vetë se pak ditë, por do të kujtojmë gjatë për nga zëdhimin që mbërçoi dhe entuziasmin që solle tek të gjithë që ishin pjesë e programit Ditët Shqiptare në Washington. Është një nga aktivitetet më të vëra që ambasada shqiptare zhvillon. Klavio ishte pjesë e grupit të studentëve të zgjedhur të vitit të kaluar. Tradita e këtij aktiviteti dytësor me takim dhe vizita në shumë institucione amerikane shpresojmë të vijojë vit pas viti, por tashmë për një arsye më shumë, kujtimin e paharruar të tij. Ngushëllimet më të sinqerta për të humbje tragjike të parakoshme për familjarët të afërmit dhe të gjithë miqtë e Klavios. Videon e kam regjistruar personalisht gjatë takimit në ambasadë. E publikoj me qëllim që të ndaj një kujtim të bukur të Klavios nga një moment që sot merr një tjetër vlerë, I përjetshëm kujtimi I tij.
Shërbimet e policisë në gjithë vendin në vim të kontrolleve për zbatimin e masave anti-Covid kanë gjobitur në total në 4 ditët e fundit 1357 qytetarë. Mësohet se 1332 shtetas janë gjobitur për mos vendosjen e maskës. 5 administrator subjektesh pasi ushtronin aktivitetet në kundërshtim me protokollet e sigurisë, si dhe 20 shtetas janë dëshkuar me masë administrative pasi janë konstatuar duke lëvizur në këmbë pas orarit të ndalimit të lëvizjes. Policia e shtetit ka gjobitur në 4 ditët e fundit 1357 qytetarë të cilët nuk kanë zbatuar masat anti-Covid. Në një njoftim zyrtar, policia thekson se si rezultati I kontrolleve gjatë 4 ditëve të fundit në gjithë vendin, kanë qenë patrullat e përgjithshme dhe ato të policisë rrugore të cilët kanë evidentuar dhe ndëshkuar me masë administrative për 3000 lekësh secili 1332 qytetarë që janë konstatuar duke lëvizur pa maskat mbrojtëse. Po ashtu gjatë kontrolleve janë shoqëruar në ambientet e policisë në gjithë vendin 18 shtetas që nuk kanë pranuar t'i tregojnë punonjësve të policisë dokumentin e identifikimit, të cilët pasi e kanë paraqitur atë, janë dëshkuar po ashtu me masë administrative për 3000 lekësh dhe më pas janë lënë të lirë. Ndërsa gjatë kontrolleve të ushtruara në subjekte të ndryshme shërbimet e policisë kanë evidentuar 5 lokale në të cilat ushtrohej aktiviteti në kundërshtim me protokollet e sigurisë, për secili nga administratorët e subjekteve u vendos masa administrative për 1 milion lekësh të vjetra. Ndërsa janë konstatuar dhe 20 qytetarë që lëviznin në rrugë pas orës 20:30 pa arsye të domosdoshme, të cilët po ashtu janë dëshkuar me një masë administrative për 10.000 lekësh të reja. Policia e Tiranës ka arrestuar një person I cili në mënyrë kontraband nga Kosova kishte futur 12 metër kub lëndë piroteknike me fuqi të lartë shpërthyese në ambalazhe ushqimore. Bëhet fjalë për 36 vjeçarin me iniciale VM, ndërkohë që u procedua penalisht edhe shtetësja me iniciale eshe e cila ishte pronarja magazinës ku u gjetën dhe sekuestruan lëndët piroteknike. Policia gjeti dhe sekuestroi 12 metër kub lëndë piroteknike me fuqi të lartë shpërthyese të rrezikshme për jetën e qytetarëve. Po ashtu u vu në pranë nga poseduesi I lëndave piroteknike si dhe u procedua penalisht pronarja e subjektit që kishte vënë në dispozicion ambientin për magazinimin e tyre. Në njoftimin zyrtar të policisë së shtetit thuaj se si rezultati I kontrolleve të pandërprerë bazuar në informacionet e marra në rrugë operative dhe sipas një hetimi dyjavor nga strukturat e krimit ekonomik, shërbimet e drejtorisë vendore të policisë gjatë paraditës së sotme në një objekt të përshtatur si magazin tek tregu ushqimor në qytetin e Nxënësve kanë gjetur të magazinuara jashtëzakushtit të sigurisë teknike dhe të futura kontraband një sasi të mëdha lëndësh piroteknike me fuqi të lartë shpërthyese të rrezikshme për jetën e qytetarëve në rast përdorimi nga ana e tyre. Pronari I magazinit shtetësi me iniciale VM 36 vjeç I kishte futur këto sasi të mëdha lëndësh piroteknike në mënyrë kontraband nga Kosova, duke I futur në ambalazhe ushqimore. Ndërkozëvendës drejtori I rendit për DVP Tiranë Dimitraziu foli për rreziqet e lëndëve piroteknike të sekuestruara. Kemi patur një rast të konstatimit të lagja lidemi. Sot, pas një pune të mirë fillt, nga informacionet, kemi kapur në flagrans një qytetar që ka të administruara 12 metra kub lënd piroteknike fishek zjarë dhe për këtë qëllim kemi bërë kapin flagrans të personit dhe si që shikoni këtu janë kategori që nuk lejohen në bazë uzimit të tre ministrave. Kjo është me imbushje relativisht lartë që shkakton dëme për jetën e qytetarve. Kjo bazë e lëndë piroteknike ka hyrë nga shteti Kosovës kontraband, qytetari nuk ka licencë, po ta shikoni edhe vendi ku janë të akomoduara, paraqit një rrezik të lartë për biznesin, për qytetarët. Këto lëndë piroteknike, po të shikoni, janë të kamufluara me ambalazhe ushqimore, gjë që e kanë përdorur për fshehje në artikuj të ndryshme. Këto kategori lejohen vetëm përdoren me staf teknik, me subjekte licensuar dhe nga institucionet apo organet e qeverisë vendore dhe për këtë qëllim
Në rregulloren 229 parashikohet i njoftohet policia, e cila është garante sigurisë publike. Kemi një eksperiencë të vitit që shkoi dhe është në fuqi. Ai akt normativ që nuk lejon përdorimin nga qytetarët të lëndë pirotehnike fishekzjare. Do të përdoret vetëm kategori A, janë fishekzjare si qiri, që përdoren nëpër torta dhe nëpër gëzime familjare. Vetëm në javën e fundit në gjithë vendin mësohet se ja kontrolluar 378 subjekte, dyqane të ndryshme, markete apo supermarkete si dhe tregje të shumicës. Detajet e reja janë zbuluar nga ngarkesa me hashash e kapur mbrëmjen e kaluar në ishullin e Korfuzit në Greqi. 323 kg hashash janë kapur si përfundim të eksa pritësi që do të merte ngarkesën u arrestua. Dyshohet se droga erdhi nga kësa mili, si që thot policia greke, me dy motora ujë të cilat u larguan më pas dhe nuk u kapun dot. Policia greke ka arrestuar në ishullin e Korfuzit një 60-vjeçar shqiptar në akuzën e trafikut të lëndëve narkotike. Sipas policisë së ishullit, 60-vjeçari u ndalua në vendin e quajtur Dasia, pasi në bregun e detit gjatë shkëmbimit të ngarkesës u gjet një sasi prej 322 kg kanabis sativa. Pohohet se lënda narkotike ishte ngarkuar në brigjet shqiptare të Ksamilit ose Butrintit dhe në bordin e dy motorave të ujit, e më pas dërguan në brigjet greke, prej nga ku pritet të transportohej në Athinë. Ngjarja ndodhi mes natës së dielës dhe mediat greke shkruajnë se nuk dihet ende identiteti zotruesit të saj. Policia ndërkohë vijon hetimet për 60-vjeçarin nëse i përket një grupi të strukturuar kriminal, pasi një sasi e tillë droge duke të jetë pamundur që të posedohet dhe të trafikohet nga një person i vetëm. Grupet kriminale shqiptare që funksionojnë kryesisht në sektorin e lëndëve narkotike po kthehen në një problem për vendet e Bashkimit Evropian. 6 persona, 5 nga të cilët shqiptar dhe një spanjol, janë arrestuar në kuadër të një operacioni të koduar limit ku sekuestruan 165 kg marijuanë dhe 185 kg hashash. Grupet kriminale shqiptare që funksionojnë kryesisht në sektorin e lëndëve narkotike po kthehen në një problem në vendet e Bashkimit Evropian. Përveç Britanisë së Madhe, Holandës, Belgjikës, Gjermanisë e Italisë, shqiptarët po fitojnë shumë terren edhe në Spanjë. 6 persona, 5 nga të cilët shqiptar dhe një spanjoll, janë arrestuar në Malaga në kuadër të një operacioni të koduar limit ku sekuestruan 165 kg marijuanë, 185 kg hashash, 2 pistoleta, një makinë vjedhur, një kamion, një rimorkjo frigoriferike me fund të dyfisht, 5.350 euro si dhe dokumente të falsifikuara. Si pas medjave vëndase, gjatë operacionit u zbuluan dy ndërtesa të përdorura si plantacione droge dhe një baze 3 depo industriale. Droga si pas autoriteteve spanjole, dërgoj në Itali për mes kamionve frigoriferik. 4 nga të arrestuarit u kapën në flagrantë në magazinat teksa po fustin drogën në pjesën e poshme, fundin e dyfisht të rimorkjus frigoriferike. 2 të tjerë u kapën në hyrje të godinës dhe e kishin kthyer në plantacion droge. Për të gjithë arrestuarit, gjykata vendosi masën e sigurisë arrest në burg. Do të ecim me të tjera informacione, do të vijmë me lajmet nga bota. Britania e Madhe po përballet me një val të re të COVID-19. Spitalet britanike po përballen me presion në rritje për shkak të rritjes së numrit të infektuarve. Që nga 24 dhjetori, Londra dhe Juglindja kishin përqindjen më të madhe të rasteve të varianteve të reja. Më shumë se 8000 thirrje telefonike në ditë merr shërbimi i emergjencës në spitalet e Londrës, duke shënuar ditët më të ngarkuar në shërbimet e vendit. Shërbimi u ka kërkuar njerëzve që të telefonojnë në 999 vetëm nëse ka një urgjencë serioze. Të dielën rreth 30501 infeksione dhe 316 vdekje u regjistruan në vend. Por shkalla e vërtetë e rasteve ka të ngjarë të jetë më e lartë, pasi Skocia nuk po ka deklaruar të dhëna rreth vdekjeve midis 24 dhe 28 dhjetorit, ndërsa Irlanda e Veriut nuk jep të dhëna as për rastet e as për vdekjet gjatë të njëjtës periudhë. Në bazë të dhënave të marra nga shërbimi i emergjencës në Londër, tregoi se 7918 telefonata të marra në 26 dhjetor ishin më shumë se 2500 në të njëjtën ditë të vitit të kaluar. Një memorandum i LA-s tha se kjo rritje kishte të bënte me përhapjen e shpejtë të variantit të ri të virusit COVID-19, që nga 24 dhjetori, Londra dhe Juglindja kishin përqindjen më të madhe të rasteve të variantave të reja.
Masat e javës së parë janë më të vështira deri tani, me ndalim qarkullimi nga ora 20:00, dyqanet e mbyllen nga kjo orë dhe të gjitha tubimet e brendshme dhe të jashtme të ndaluara deri në 6:00. Shkalla e infektimit në Angli aktualisht është më e larta në zonat e Essex, London dhe pjesë të tjera në jug lindjes. Në javën përpara 21 dhjetorit, Brentwood, Epping Forest dhe Thurrock, të gjitha këto norma prej më shumë se 1350 rante për 100.000 banor. Kjo vlen ndërsa 24 milion njerëz ose 43% e popullsisë së vendit tani po jetojnë nën rregulla më të ashpra, pasi më shumë se 6 milion njerëz në Anglinë lindore dhe juglindore hyn në nivelin më të lartë të kufizimeve të shtunën. Rregullat përfshin një urdhër qëndrimi në shtëpi, ndërkohë që NHS Anglia tha se vaksinat ndaj koronavirusit ishin të ndaluar në ditën e Krishtlindjes dhe gjatë fundjavës, por do të rinisin të hënën. Ndërkohë që shërbimi shëndetësor në vend deklaroi se vaksinat ndaj koronavirusit do të rifillojnë ditën e sotme, pasi ishin ndaluar në ditën e Krishtlindjes dhe gjatë fundjavës. Vaksina nga Pfizer-BioNTech ishte e para që e mori aprovimin në Mbretërinë e Bashkuar. Miliona amerikan humbën përkohësisht përfitimet nga të qenit të papunë pasi presidenti Donald Trump nuk e nënshkroi paketën për ndihmë. Kjo paketë në vlerë prej 900 miliard dollarësh është miratuar nga Kongresi javën e kaluar për të ndihmuar qytetarët që kanë mbetur pa punë si pasojë e pandemisë së koronavirusit. Presidenti i Shteteve të Bashkuara Donald Trump nënshkroi paketën e ndihmës ekonomike për të prekurit nga pandemia e koronavirusit dhe ligjin për shpenzimet qeveritare. Trump fillimisht ka refuzuar të nënshkruajë, duke thënë se dëshiron t'u jap njerëzve ndihma më të mëdha. Vonesa ka bërë që milion amerikanë të papunë t'i humbin përkohësisht përfitimet. Paketa e ndihmës me vlerë 900 miliard dollar është miratuar javën e kaluar nga Kongresi pas disa muajsh negociata. Ajo është pjesë e një pakete shpenzimesh prej 2.3 trilion dollarësh, që përfshin edhe 1.4 trilion për shpenzime normale të qeverisë federale. Mos nënshkrimi i ligjit deri në mesnatën e së hënës ka rrezikuar edhe mbylljen e pjesëme të qeverisë amerikane. Rreth 14 milion Amerikanë të papunë janë përballur me humbje të pagesave të ndihmës. Këto përfitime tani do të rikthehen. Nuk është ende e qartë sepse Trump, i cili ndodhet në Florida, ka vendosur më në fund të nënshkruaj ligjin. Dihet se ai ka qenë nën presion në rritje nga përfaqësuesit në Kongres. Trump tha se e nënshkruan ligjin me një mesazh të fortë që ia bën të qartë Kongresit se gjërat e kota duhet të hiqen. Trump, republikan, largohet nga detyra më 20 janar. Ai e ka humbur garën për rizgjedhje më 3 nëntor. Kundrejt kandidatit demokrat Joe Biden. Më herët, senatori republikan Pat Tomei ka thënë se presidenti rrezikon të mbahet mend për kaos, mjerim dhe sjellje të çoroditur. Presidenti i zgjedhur Biden ka paralajmëruar pasoje shkatruese nëse Trump do të vazhdonte shkryerjen e nënshtrimit. Duke folur me 26 dhjetor, Biden e ka përshkruar refuzimin e tij si braktisje të përgjegjësisë. Është një ditë pas Krishtlindjeve dhe miliona familje nuk e dinë nëse do të jenë në gjendje të përmbushin nevojat për shkak të refuzimit të presidentit Donald Trump për të nënshkruar paketën e ndihmës ekonomike, të miratuar nga Kongresi me shumicë dërmuese dhe dy partiake, ka thënë Biden. Paketa ndihmës ekonomike ka kaluar dhomën e përfaqësuesve dhe Senatin të hënën e kaluar, por një ditë më vonë Trump ka kërcënuar me veto duke përshkuar paketën si të turpshme. Paketa parashë një pagesë prej 600 dollarësh për amerikanët që fitojnë më pak se 75.000 dollar në vit. Trump ka thënë se dëshiron që amerikanët të marrin nga 2.000 dollar, por republikanët në Kongres kanë refuzuar të pajtohen me këtë ndryshim. Përveç pagesave që synojnë të ndihmojnë individet amerikan, paketa përfshin edhe mbështetje për pagat e bizneseve të vogla, fonda dhe për të ndihmuar rihapjen e shkollave dhe ndihmë për industrinë e transportit dhe shpërndarjen e vaksineve kundër koronavirusit. Varianti i ri i virusit korona i zbuluar në Britaninë e Madhe thuhet se është deri në 70% më ngjitës. Në kryeqytetin spanjoll Madrid mutacioni u konstatua në 4 vetë tha zëvendës ministri shëndetësisë Antonio Zapatero në një konferencë për shtyp. Të 4 personat e infektuar kohët e fundit kishin ardhur nga Britania e Madhe. Varianti i virusit korona i zbuluar në Britaninë e Madhe thuhet se është deri në 70% më ngjitës. Gjithnjë më shumë vende në të gjithë botë po raportojnë rastet e parë të infektive me mutacionin e ri. Në kryeqytetin spanjoll Madrid, mutacioni u konstatua në 4 vetë, tha zëvendësministri i shëndetësisë Antonio Zapatero në një konferencë shtypi. Të 4 personat u infektuan kohët e fundit kishin ardhur nga Britania e Madhe.
Asnjë nga katër personat e infektuar nuk ka simptoma të rënda, tha Zapatero. Ne dim që ky variant transmetohet më lehtë, por nuk çon në sëmundje më të rënda. Nuk ka asnjë arsye për të shqetësuar. Në 3 rastet e tjera të dyshuara, rezultatet e testit janë ende në pritje. Varianti I ri I virusit korona është faqur edhe në Suedi, sipas autoriteteve shëndetësore suedeze. Fjala është po ashtu për një person që kishte ardhur nga Britania e Madhe dhe tani gjendet në karantinë. Rastet e mëtejshme të variantit të ri të virusit ende nuk janë gjetur. Edhe Franca njofton se një person doli për herë të parë pozitiv me variantin e ri të virusit korona të zbuluar në Britaninë e Madhe. Fjala është për një banor nga qyteti Tours, që ishte kthyer nga Britania e Madhe më 19 dhjetor dhe është në karantinë, njoftoi Ministria franceze e Shëndetësisë. Ai erdhi nga Londra dhe shfaqi simptoma, por është mirë. Japonia ndërmori më njëherë masa të drejtpërdrejta, duke ndaluar që nga e hëna hyrjet të huajve në vend. Sipas gazetës Nikkei, ky rregull është në fuqi deri në fund të janarit, shkas edhe zbulimi I variantit të ri të virusit tek persona që kanë ardhur nga Britania e Madhe. Edhe presidenti I Filipineve Rodrigo Duterte zgjati gjithashtu vendimin për ndalimin e fluturimeve nga Britania e Madhe. Kjo vlen deri në mes të janarit në mënyrë që të parandalohet përhapja e variantit të ri të virusit. A gjithashtu dha urdhër që pasagjerët që vinë nga Britania e Madhe, si dhe nga vendet ku është zbuluar varianti I ri më infektues COVID-19, përfshirë Hong Kongun, Singaporin, Australinë dhe Japoninë, duhet të qëndrojnë në një karantinë 14 ditore. Presidenti Filipine Rodrigo Duterte zgjati ndalimin e fluturimit nga Britania e Madhe. Qeveria britanike njoftoi për zbulimin e një mutacioni të ri të koronës rreth një javë më parë. Ky mendohet se është deri në 70% më ngjitës se varianti I mëparshëm. Ky lajm shkaktoi shqetësim në të gjithë botën dhe më shumë se 50 shtete vendosën ndalimin e hyrjes së udhëtarëve nga Britania e Madhe. Kreu I Organizatës Botërore të Shëndetësisë ka folur në lidhje me pandemitë në botë. Në një video të postuar në Twitter, ai ka thënë se pandemia e COVID-19 nuk është as e para dhe as e fundit në këtë jetë, pasi ato janë pjesë e jetës. Mëtej ai ka thënë se njerëzit duhet që të mësojnë nga pandemia e COVID në mënyrë që të marrë masa për të parandaluar pandeminë tjetër që mund të vi. Si pas kreu të OBSH-s, Dr. Tedros Adhanom, Pandemia COVID-19 nuk do të jetë e fundit që do të kalojmë. Ai ka folur mbi këtë çështje në fjalimin virtual në ditën ndërkombëtare të gatishmërisë për epidemin, e cila do të mbahet çdo vit nga Asambleja e Përgjithshme e Kombeve të Bashkuara. Dr. Tedros tha në 12 muajt e fundit bota jonë është kthyer përmbys. Ndikimet e pandemisë shkojnë shumë përtej vetë sëmundjes, me pasojë të mëdha për shoqërinë dhe ekonomitë. Historia na tregon se kjo nuk do të jetë pandemia fundit, shtoi kreu I OBSH-s. Ai ka paralajmëruar të gjitha vendeve të investojnë në kapacitete për të parandaluar, zbuluar dhe zbutur emergjencat e të gjitha llojeve, dhe nëse do të jetë një tjetër pandemi globale që do të na godas. Në fund ai tha se bota duhet të mësojë nga shkuara në mënyrë që të jetë më e përgatitur. Aktualisht numri total I rasteve të infektimeve nga koronavirusi ka arritur në 81.150.518. Ndërkohë që numër viktimave është 1.772.114 në të gjithë botën që nga fillimi I pandemisë. Ndërkohë vaksinimi ka nisur në shumë vende të botës, gjë që përbën një arritje pas një viti lufte me COVID-19. Të nderuar teleshikues, kjo ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ. Unë ju falenderoj për vëmendjen tuaj dhe bashkë mirëtakofshim.